Policia greke ka arrestuar të paktën 50 persona, ndërsa 187 të tjerë janë identifikuar si antar të 6 bandave kriminale, të përfshira në njësër aktivitetesh kriminale në kryeqytetin grek. Sipas policisë greke, bandat kriminale kryenin grabitje shtëpish, grabitje në mjetet e transportit rrugor dhe trafik droge. Përfitimet e organizatave llogarite të kenë arritur në 1.4 milion euro. Një nga grupet kriminale identifikuar përbëhet nga 34 shtetas shqiptar, të cilët kryenin grabitje kryesisht në rrugët e Athinës, në mjetet e transportit, ndërsa pohetohen edhe për trafike e shitje droge, emra dhe fotot e të cilve e ka siguruar News 24. Në grupet e tjera janë identifikuar kryesisht shtetas rumun. Nga 50 arrestuarit, 6 prej tyre janë në paraburgosje, ndërsa një tjetër është dorëzuar në autoritete policore jashtë Greqisë. Gjatë hetimeve është zbuluar se e pjesë e këtyre grupeve është edhe autori plagosjes së tretërinve nga Kreta në 16 dhjetor në gazit Athinës, ndërkohë që është zbuluar dhe vrasja e një afgani ndodhur në Athinë në 8 mars. Gjatë operacionit janë sekuestruar 73.725 euro, 697 dollar, mbi 16 kg marijuanë, rreth 159 gram kokainë, rreth 18 gram heroin, droga të tjera, 3 armë zjarri dhe 3 karabina, 14 armë të ftohta, 3 lek antiplumb, 8 automjete dhe 8 motora si dhe shumë municion, sende të vjedhura, parafalse, materiale të tjera.